Agim Sulaj nuk e distancon veten nga drama sociale krizës së refugjatve. Me nervin që t'i e plapsi dhe grafika bardhezia i vizatoj një valigje, si për së cilës soli dalgët e detit dhe njerës në përpjekje për të shpëtuar mbytje së ëndrave. Ky vizatim mori çmimin e parë në Londër në 19 shtator nga The Derwent Art Prize dhe vizatimi i tij qëndroi ekspozuar në Mall Gallery me stremi i punimeve nga 56 vende të botës. Kam pikturuar dhe vetën, ishte ajo lufta e njeriu për të qenë më mirë, për të jetuar më mirë dhe gjen mesazhin ose formën ose subjektin e një valigje. E vlerësuar nga kritika si një punë që ka kapur imagjinatën dhe vedijen e publikut në gjithë Evropën, Afrikë, Amerikën e Jugut dhe Lindjen e Mesme, Agim Sulaj rrëfen se kjo është edhe drama e tij. Refugjati ose juaj kur braktis vendi nuk është vetëm që mbytet në det, mbytet edhe në tokë, pse se në tokë mbytesh më kollaj ndonjëherë sa në det, sepse zgjen hapësirën tënde, zgjen spacet e tua dhe ajo është mbytyesh, sfumohesh gradualisht njësa kthesh në hiq. Po këtë venish detesh, ai se deti barras me hiqinësh. Përballimi një realiteti të egër, i gjendur në të shumtën e herës vetëm, para të lajës dhe penelave, i dha atij frymëzimin për të krijuar. Dhe në fund ai kuptoi që gjitha kjo është thjesht një rikthim në fëmirin e tij. Po të shikoni ka mure të vjetër, fëmijë me top që luajnë. Sot Agim Sulaj vjen të bëj jetën e shtektarit me sudëtimeve dhe çmimeve, duke mos dashur të ikë fatit të tij që e bën fitues, por edhe shndërron në vuajtës njëkohësisht. Në Tiranë ai ndodhet për çeljen e një ekspozite personale.